Ndriçim beshirje, ose gurashe. Si që njihni shokët dhe miqët e ti në Cerik, nuk e kemi më midis nesh. Covid-19 i mori jetën 2 ditë më parë. Në ceremoninë e përcjelljes, për në banesën e fundit, të gjithë miqët dhe shokët e ti u përlotën, vërtejta e iku fizikisht. Por për Cerika si të mbetet një nga miqët e mirë, ish sportist, që i dha për gati 25 vite e shemër futbolit Cerikas, që nga kategoria e trete deri si trajneri ekipeve të moshave, deri në ditët e sotme. Miqt, shokët, bashkëpunëtorët e tij kanë shumë mall të flasin me plot respekt për Çimin, këtë legjendë të futbollit të qytetit të Cerrikut. Kryetari i bashkisë Andi Salla dhe presidenti i futbollit Klub Cerrikut, Gentian Gjoka, thonë se na iku miku dhe shoku ynë më i ngushtë që njohim prej shumë vitesh. Emri i Çimit lidhet shumë me sportin, pasi ai ishte një nga djemtë e familjes Beshiri. Të gjithë sportistët, duke filluar nga kujtimi, volejbollist me ekipin e Elbasanit, Agroni, që sot jeton në Amerikë dhe ish futbollist i ekipit të Turbinës. Një ish punojës i klubit Turbina, por edhe i bashkisë Cerrik, i cili ka dhënë kontributin e tij në sport dhe ka qenë një sportdashës i këtij qyteti. Sot familja dhe qyteti i Cerrikut ka humbur një nga sportdashësit dhe një nga qytetarët e nderuar të kësaj bashkie. Është një ditë e zezë të qytetin tonë e përskondarës të Cerrikës, sepse ikun moshtare, moshën 61 vjeçare, ku ka pas mundësi me i dhënë kontribut akoma këti qyteti, si nga ana sportive dhe nga ana kulturare. Vladimir Mema dhe Mariglen Miraka, dy gazetar nga qyteti i Cerrikut, thonë se Çim Beshiri mbetet një nga emrat më të njohur të futbollit në qytetin e tyre. Historia e ekipit të Turbinës ka tashmë pjesë të historisë së vetë dhe qendër mbrojtësin e talentuar. Prej gati 25 vitesh, ndriçimi u kthye në legjendë dhe tashmë ne ndihemi krenar teksa kujtojmë atë plot mall dhe respekt. Nuk mund ta kuptosh futbollin e këtij qyteti pa emrin e nderuar të Çim Beshirit dhe të vëllezërit e tij Agronit, Kujtimit. Ata kanë qenë me të vërtet një nga familjet më të shkëlqyera në Cerik. Ka qenë vërtet një nga lojtarët kryesor ose unik për skuadrën e Turbinës. Është një humbje e madhe për klubin e Turbinës, pasi ka kontribuar shumë për këtë skuadër. Radha e miqve dhe shokve të ndriçimit është e gjatë edhe në këtë përkujtimore. Ari dhe Skënderi, dy miqt më të ngushtë të tij, teksa tregojnë për Çimin, thonë se ai do të mbetet përjetësisht miku dhe vëllai më i dashur për ta. Një nga sportistët më të rregull dhe më të mirë që ka pasur Cerriku do marrë me në historinë e futbollit të Cerrikut, Ndriçim Beshiri, një nga emblemat e sportit tonë të Cerrikut. Çimi ose Gurashi, si i themi ne me pseudonimin, ka qenë një nga trajnerët më të shkëlqyera të ekipit Turbinës së Cerrikut. Shokët dhe ish futbollistët e viteve 70-85, kur Ndriçimi luante futboll me ekipin e Cerrikës, i shprehni ngushëllimet më të sinqerta familjes së tij. Emri dhe meritat e tij do të mbeten gjatë në kujtesën e qytetit të tyre Cerrikut.